Fjallën e dhënë në Prishtinë e mbajti në Beograd. Presidentja Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, i kërkoi liderit serb Aleksandar Vučić që Serbia të bëjë njohjen de facto të Kosovës. Kjo ishte një ndër temat kryesore të diskutuara në Pallatin Presidencial në Beograd, ndërsa zyrtarja e lartë nga Brukseli bëri thirrje për zbatimin e plotë të marrëveshjes për normalizim me Kosovën. Von der Leyen konfirmoi se pa përmbushur këto detyra të rëndësishme, nuk do të ketë as fonde dhe as përparim në rrugën drejt BE-s, as për Kosovën dhe as për Serbinë. Bëhet fjalë për zbatimin e marrëveshjes së orit, e cila parashikon hapa të ndryshëm që përfshijnë njëjën e dokumenteve dhe institucioneve të Kosovës nga Serbia, dhe që shkon së bashku me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe që duhet të zbatohet nga Kosova. Vučić konfirmoi se Kosova dhe sankcionimi i Rusis po pengojnë rrugën e Serbisë për në Bashkimin Evropian. Ai u shfaq kontradiktor pasi konfirmoi se do të zbatojë gjithçka që ka pranuar në kuadër të dialogut, por refuzoi të bënte njohjen e Kosovës. Për ne njohja e pavarësisë së Kosovës nuk është e mundur. Këtë e kam thënë pafundësisht dhe nuk është e vështirë për mua dhe nuk më vjen turp. Jam krenar që e them para presidentes së Komisionit Europian. Për Serbinë është e qartë se nuk mund të bëjë diçka që bie në kundërshtim me kushtetutën. Ne i dim se cilat janë obligimet tona nga dialogu dhe jemi të gatshëm t'i përmbushim. Presidentja e Komisionit Europian kërkoi nga Vučić që të pranoj propozimin europian për draft statutin e asociacionit. Presidenti serb nënvizoi se propozimi është bazë e mirë për bisedime, teksa lëshoi akuzat e zakonshme se Kosova nuk do të afërmoj atë. Von der Leyen dënoi ashpër edhe në Beograd sulmin e dhunshëm të ndodhur në Banjsk të Kosovës dhe kërkoi që autorët të dalin para drejtësisë. Presidentja e Komisionit Europian vizitoi Serbin si pjesë e turit të saj në Ballkanin Perëndimor, ku prezantoi planin e rritjes ekonomike. Porositë e tjera për Beogradin ishin që të bëjë më shumë për lirinë e medjave dhe pavarësinë e gjyqësorit.